Të rastin që të bëjmë publikimin e dhjetra shkresave që mbajnë firmën e Ilir Beqjes. Ilir Beqja është deri në fund me këtë koncesion dhe me koncesionet të tjera. Ai është hartuesi, ideatori me miratimin e Edi Ramës dhe implementuesi skemës të vjedhjes së sterilizimit. Drejtoresha i kërkon shefit shërbimit dhe i thotë: bazuar në kontratën e lidhur midis koncesionarit Sami Service dhe Ministrisë së Shëndetit, sipas planifikimit të ardhur nga Drejtoria Rajonale e FSDKSH-s, pra e fondit, numri ndërhyrjeve kirurgjikale për shërbimin e kirurgjisë është 155 ndërhyrje në muaj. Detyrohet, thot, nga numri ndërhyrjeve urgjente në muaj rezulton më shumë se sa parashikimi. Nëse numri ndërhyrjeve urgjente në një muaj rezulton më shumë nga parashikimi, si dhe më shumë se buxheti mujor i planifikuar këtu është halli, shefi i shërbimit i detyrohet duhet të ndryshoj numrin e ndërhyrjeve të planifikuar. Pra i kërkohet një mjeku, që të mos japë shërbim shëndetësor, ose të shty shërbim shëndetësor, si që është mund të ashtim një farë mirë qartë. Kjo që në 2019-ën,